Kryeministri Edi Rama nuk tërhiqet nga padia për shpifje që ka ngritur ndaj Edi Palokës duke kërkuar dënimin e tij penal. Edhe pse nuk ishte i pranishëm në seancën e konkluzioneve në gjykatën e lartë, nëpërmjet avokates mbrojtëse Engereda Muta, Rama ka kërkuar dënimin e Palokës, ku sipas avokates, ai ka konsumuar veprën penale të shpifjes të kryer botërisht. Vet Paloka kërkoi rrëzimin e padis, pasi siç dhe u shpreh në seancën me dyert të mbyllura. Paloka ka folur si nën kryetari Partisë Demokratike dhe jo si individ, duke i referuar kësaj pozite u shpreh Paloka, unë kam akuzuar kryeministrin dhe jo individin Edi Rama. Me këtë argument, Paloka dhe avokati i tij mbrojtës kërkuan nga gjykata që të rrëzoi padin pasi në këtë rast dhe në kod penal nuk përbën vepër penale akuza ndaj kryeministrit. Në dalje të gjykatës, Paloka riformuloi sërish akuzat duke akuzuar maxherancën si të lidhur me krimin. Unë edhe një herë sot përsërita me pak fjalë në gjykatë që ne i qëndrojmë bindjes tonë. Për më tepër sot që kjo qeveri, ky kryeministër dhe ministrat e tij janë të lidhur me krimin, mbas hapjes të procesi, mos harrojmë që dy prej deputetëve të paktën të grupit maxherancës, nga vetë kjo maxherancë, janë përndjekur dhe janë çuar para gjykatës për dekriminalizim. Pesë gjyqtarët me relator Andi Çelikun dhe antarët Medi Bici, Guzim Zenelaj, Ardian Nuni, Edmond Ismailaj, caktuan datën 29 si seancën kur prokuroria do të shprehet për pretendimet e saj, si palë e tretë në proces, e më pas të shpallet vendimi nga gjykata e lartë.